Si rezultat i pandemis COVID, veçanërisht rrështë në atë që tani më përveçruajmë valja e pare COVID në sezonën e pranverës, kur ishte dhe koha e të vjeljave pranverore për një numër të saktuar të kulturave bujtësore, patën munges të shqitjes e këtyre produkteve, ju kujtohet atë bot ishe mbyllur tregjet, restoranet, hotelet, pra kanalet të shqitjes e këtyre produkteve, pra ndaj edhe vendosëm si qeveri që të kemi në kuadrë të pakosri më këmbjes ekonomike, e që forma ma e mirë dhe më ligjore për përkrahjen e këtyre bujqve që patën munges të shqitjes, që tu paguajmë subvencionet dyherë në kuadrë të pakosri më këmbjes ekonomike. Pra gjitha subvencionet në kuadrë të vitit 2020 dhe paguhen dyherë. Pra sfida primare ka qenë mungesa e shqitjes të vjeljave kulturore, ëmpelin të kulturave bujqësore. Pjesa ma e madhe e këtyre dëmëve ka qenë, dyre dëmëve financiare ka qenë në kohën e pranverës, pastaj edhe si shoqëri, po edhe sektori bujqësisë u mësuam që të menaxhojmë edhe pandeminë dhe të gjejmë edhe kanale alternative të shitjes të këtyre produkteve. Pra pjesa më e vështirë ka qenë pranvera dhe si rezultati i saj kemi nxjerrë edhe programin e rimëkëmbjes ekonomike, pra pagesën dyherë të subvencioneve. Po shpresojmë dhe me sa po shohim nga tereni që në vitin 2021 do hyjmë sa i përket sektorit bujqësisë në një vit normal, veçanërisht falë edhe faktit që po i paguajmë subvencionet dyherë. Pra kemi likuiditet të shtuar tek sektori i bujqësisë, pra bujqësit do të kenë dyherë më shumë fonde në gjirllogaritë e tyre, edhe për të mbuluar koston e rendimentit, pra mbjelljes e kulturave bujqësore, por natyrisht edhe për të kaluar mungesën e shitjes nga pandemia COVID. Sa i përket rritjes së prodhimit dhe rritjes së përpunimit të produkteve bujqësore, ne kemi një program të rregullt, pra programin për zhvillim rural, ose si shnihet në popullat, programi granteve, si vjet për shkak të pandemisë COVID, për t'ju lënë hapësirë të mjaftueshme për të kryer gjitha punët kontraktuale, kemi vendosur që programin ta shpallim nga qershori i vitit 2020 deri në dhjetor të vitit 2021, pra program 18 muajsh, jo 12 muajsh siç është zakon, dhe kjo arri një vlerë për 29 milion euro në kuadër të granteve. Njëkohësisht për shkak edhe të rritjes së transparencës dhe menaxhimit të mirë të granteve, edhe nga Bashkimi Evropian në kuadër të përkrahjes për COVID, në janë ndarë edhe 5 milion euro Ministrisë së Bujqësisë për të dhënë grante bujqve. Në total pra duke llogaritur programin për zhvillim rural, pra grantet dhe subvencionet dhe dyfishimin e subvencioneve dhe 2 milion euro që janë ndarë për subvencionimin e kostës së interesit agrokredive, shuma në total arrin 79 milion euro që të ndahen në fund pra gjysmën e dytë të vitit 2020 dhe në fillim të vitit 2021. Si vjet, pra në fund të shtatorit të këtij viti, kemi miratuar edhe në qeveri si projekt strategjik edhe masterplanin për ujitjen e tokave bujqësore në Kosovë, që është një përditësim së bashku me Bankën Botërore për herë të parë pas 40 viteve në nivel pra strategjik në nivel vendi, ku do të japim zgjidhje problemit ose sfidës madhore të ujitjes së tokave bujqësore. Aktualisht kemi rreth 20.000 hektar në ujitje, ndërsa përmes këtij projekti në 10-12 vitet e ardhshme do të arrijmë të rrisim edhe 70.000 hektar të tjera, pra do shkojmë nga 20.000 në 90.000 hektar në ujitje të tokave bujqësore, një arritur madhore e cila tani më të cilës tani më vetëm i është vënë temeli përmes saj qeverie, duke përfshirë atë si projekt strategjik në investime strategjike të kësaj qeverie. Ky është projekti më madhor që ka pasur Ministria e Bujqësisë këto 20 vitet e fundit, i cili me realizimin e tij këto 10-12 vitet e ardhshme do të investojë mbi 600 milion euro, qoftë fonde vetanake, qoftë përmes kredive, qoftë edhe përmes donacioneve, duke 2 e 3 fishuar rendimentin në tokat bujqësore.